Personin në fjalë ka thënë që unë nuk është e gjatë, shumë do të dalë dhe do të shikojmë atë punë, nuk do ngelesh as ti dhe as familja jote. Frika nga hasmi ka bërë që ky 38-vjeçar sot i drejtohet shtetit me apel për ndihmë. Krista Zhvota, 2 vjet më parë, i shpëtoi mrekullisht plumbave që 28-vjeçari Aldo Gega derdhi në drejtim të tij në fshatin Pojan të Korçës. Një konflikt i çastit mes tij dhe Gegës në majtë të vitit 2014 është vetëm piknisja e gjithë çfarë do të vinte më pas. Edhe pse autori u dënua nga gjykata me 10 vjet heqje lirie, hekurat e burgut të sigurisë së lartë në Drenov duket se nuk mund të ndalin kërcënime drejt familjes Voda. Kam pasur dhe kërcënime nga i njëjti person, nga njerëzit e tija, nga të afërmet e tija, jam shumë në merak, do me thëmë, për familjen. Fëmijët shkojnë në shkollë, po i shpje me roje dhe i marrë me roje. Nuk vetë nuk mundet asë një sekundë t'i lesh vetë që të shuset. Merak u është i kalamajve, janë tre kalamaj, frikë kanë. Akuzat e Krista Zhvotës bjen edhe mbi drejtues të burgut, që si pas babajt të tre vajzave japin shpesh leje për liri dalje të dënuarit, dërsa ankesat e ti në organet kompetente kanë rënë në vesh të shurdët. Nga momenti që kam shpëtuar në një atentat, do të thot që larka po avru, personin në fjallë është jashtë dhe ka dalë shumë erë me lejë, nuk ju bënë tre erë që ka dalë me lejë. Në bazë dënimit, s'ma mende që të plotësosh nga 10 vite dhe të dalësh në kryet e një vite gjusë në 2 vjetëve të dalësh 4 erë me lejë nga burgus. Krista që i këthet kohës kërë ndodhi konflikti, dhe se kundër shprehet nuk gjen një arsye të shpjegoj se rrodhën ngjarjet deri në këtë pikë. Si kam shkelu në kallë ose në pjesë, si mund të themi që ti kem, nuk mbaj mend nga këto gjera. Pavarësisht se ne kemi patur dhe muhabet që modi, po nga momenti që ky person mbushi mendjen dhe mori armën më shtiri 40 plumba, nga ai moment dhe sot jemi në asmërimet e.